Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Forcon kockat, ull diabetin dhe pastron mëlqin. Kjo është erza që kuron në shdo së mundje në trup. Kokra dhe karafilit janë në sytha të luleve të thata nga pema e karafilit që me origin është nga Indonezia. Karafili është një rëzë shumë e përdorur, ndonë se këto të fundit ne i kufizojme vetëm në kuzhin. Emri vjen nga fjala latine, e klaves, që do të thot, gosht, sepse forma një karafile të thatë në gjanë matët të një gosht dhe. Karafile është përdojrë gjërëstisht në mjekësin tradicionale, por kohët e fundit, studiuesit ka në filuar në ulluntimet rëth përfitimeve të mundshme shëndëcore të kësa jërze. Karafili ofron benefitem një aftëm dhaja në shëndetin e kockave përmbajtja e komponentëve fenolik, përfshirë këtu flavonol dhe të tjerë në ekstraktet e karafilit, janë shumë të dobishme për kockat. Kjo përshkak se të komponime në dyhmojnë në ruajtje e masës, sidomos të lëndëve përbërse të kockave. Kjo vërtetohet edhe shumë me efektet e lehtësimit të simptomave të dhimjeve të artritit reumatoid. Kokra dhe karafilit janë të pasur më antioksidues, kimikate që ndihmojnë, nësë vogëlimin e dëmtimit të qelizave që ka në potencialin për zhvidhimin e tumoreve. Si pas ekspertve, rreth një gjusëm luge qaj, karafil, përmbajnë më shumë antioksidues krasuar me gjusëm filgjani boronica. Në një studim laboratorik studiuesit raportuan se ekstrakti karafilit ishte në gjëndje të nga dalëson të eritjene lojeve të shumëta të qelizave të dëmshment të trupi njeriu. Me gjitha të këto përfundime mbetën endë në nivele laboratorike dhe nuk ka rezultate të regjistruara të grupet e njështëve. Do të menagjoj edhe diabetin. Të persona që vujen nga diabeti, sasja insulinës që prodhujet nga trupi, ose nuk prodhujet fare, ose është e pa mjaftueshme. Shtudime zbulojnë nëse ekstrade dhe karafilit imitojnë insulinën në mënyrë të caktuar dhe gjithashtu të në kontrodhet e niveleve të sheqerit në gjak shëndeti i mëlqis do tjetë më i mëha. Studime dhe shumë ta ka në dalë në përfundime se përbërstit e gjithur të karafili mund të nëzisin mirë funksionin e mëlqis, nga organet kryesore dhe trupit të njeriut. Kjo e rëzë, stresit oksidativ bën të mundu reduktimin e inflamacioni. Do të përmirstoj edhe shëndetin oral. Karafili mund të merë gjithashtu për së mundjet e mishrave dhe dhëmve, përfshirë peridontitin dhe gingivitin. Ekstrakte dhe sythave dhe karafilit parandalojnë në shumë patologi orale të cilat janë kërësisht përgjithse për shumë së mundje orale të organizmit. Kjo erzë dhe quajtur karafil, është pëngjur dhe karafili kultivohet në saksi. Kukrët dhe karafilit përmbajnë në flavonoide, tanine dhe përbërës shumë të dobishëm të cilat janë eugenol, substanca me fuqi analgjezike e kësa erzë. Në mes jetë ajo i quaj një ilaqë për të gjitha të këqia që trajton të. Edhe nëse nuk besoni në Merkudi, benefitër shëndërcore dhe kokrave të karafilit janë konfirmuar edhe nga shkencëtarët modern. Ledi shojim ato së bashku. Ajo ka veti anti-inflamatore. Kokrave të karafilit nektës të një inflamacioni në goj, në mishrat të dëmdhe, në afte, në herpes, në stomak dhe dhimjet të fytit. Në përto raste duhet të mbajtë, në gojë si karamel, duke përdorur si qaj ose si gargar me disa pika vaj. Të marra në formën e qajt, kokrat e karafilit njën për vedit e tyre të tretëse, dimojnë në, në punën e stomakut dhe largojnë gazrat e tepërt intestinal. Gjithashtu karafili është i mirë kundër erës rës të keqet të gojës. Nëse keni një takim të rëndësishëm, shtypni një karafil, është shumë efikas edhe në rastet kur keni ngrënë në hudhër. Një tjetër benefit është se kokra dhe karafilit janë të të djetër antioksiduese se sa një modhë, kështu që konsumit të re kokra vendimon në luftën kundër plake se qelizave. Trajton edhe dhimjet të dhëmve. Vaj esenciali karafilit përdore si një lach i shkëllqyër natural për të trajtuar dhimje në dhëmve. Një të vendosht një kokër karafilit pra në vendit ku keni dhimbje dhe të prisni për disa minutatë. Karafili mund të ndihmoj edhe kundër dhimbjeve të kokës. Për typje disa karotave, bashk me karafil ose qaj i tyre është një mënyrë e shkëlqyver për të lektesuar dhimbje të kokës, por edhe për të parandaluar lodhjen mëndore. Kokrate karafilit janë konfirmuar për fuqin e tyre afrodizjake. Gjithashtu i apin fuqi edhe gjdo pjesë me të cilën ajo shërbehet. Qaj i kësa jeshtë dhe përdoret për të luftuar mikun, sidomos atë të lëkurës, shpesh bashk edhe me trumzën dhe koriandrin. Karafili mund të përdoret për të konservuar ushqimin. Kokra dhe karafilit pengoj në procesin oksidimit të lipideve, duke bërë që ushqimet të ruen me gjatë. Kokra dhe karafilit përdore në dhe kundur të vjelave, problemeve të tretjes dhe shqetsimeve intestinale por shti të pregatis një qaj në karafilit që të mërën të gjitha këto mrekulli për shëndetin. Për këtë qaj keni nevoj për 4 kokra karafili dhe një gotë me uj. Mbush një qajnik me uj, shtoni edhe kokra dhe karafilit dhe vendosht një të zjej. Sa po të zjej, e mbuloni me kapak dhe e fik një zjarje. E lini për 10 minuta dhe risa qajit jeti vakët dhe më pas e konsumoni për të martë të gjitha këto benefite të cilat janë vërtet të mëdhaja për shëndetin të uaj. Karafili është një nga erëzat që përdoret më sëspeshti, por të pak të janë ato që i njojnë edhe për bërësit e saj shëndetësor. Pas si ta dëgjonit këto video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Kokrat e karafilit përmbaj në flavonoide, tanine dhe përbërës shumë të dobishëm, me shtë cilve e u genol. Substancat më fuqi, analgjetike e kësa jeshtë, në mesje e quaj, një ilaqë për të gjithat të këqia. Gonjët e mrekulueshme përmbajnë në vitaminën A, C dhe K, beta karotenë si dhe mineralet si magnezi, hekuri, mëngani, kaliumi dhe seleniumi edhe nëse nuk besoni në mrekulli, benefitet shëndërcore të kokrave të karafilit më janë konfirmuar nga shkenca, po leti shojmë së bashku cilat janë ato. Karafili ndihmon në tretje, a i mund të ofroj benefite e mjaftë mdhaja për të stimuluar tretjen në tuaj. Mirë po karafili është një bime fuqishme shëruese me ndikimin e verifikuar kundër inflamacionit, dhimbjeve, oksidimit dhe shumë problemet të tjera edhe pse të vejgjël, karafili është një ilat që fuqishëm për shumë së mundje. Karafili dhe prënë si një agjen kundur mikrobeve duke i vrarë parazitët dhe bakterjet në traktin e tretjes. Në dozat të moderuar e lejtësuet fryrja e tepërt dhe në gërqet. Përbërsi kryesor i karafilit është vajet i rik dhe u genol, të cilat janë e shda me shia dhe marum karakteristike. Ato përmbajnë edhe taninë, rëshirë, mukozë dhe i përqindje më të madhe të flavonoideve. Nuk përmbaj në gluten dhe vetëm në anë të një qaj me karafil, ju jo mund të disinfektoni dhe me gargara dhe me dhimje të fytit. Por cilat janë në vetit të mrekulueshme të karafilit. Pastrimi antiparazitar me vaj karafili është ndër metodat më të efektshme të pastrimit të të gjithë organizmit, prandaj është ndër përbërësit e programit të cilët mund të ofrojnë edhe një përqindje më të mirë kundër largimit të herës të keqe. Si pas një studimi, vaj karafilit mban largë bakterje si që janë, e shëri alkoli ose stafilokokus. Kështu që për 21 dit do të realizoni gërgarën bimore me vaj karafilit dhe borziloku si një mënyrë për të përmirësuar shëndetin e gojës. Eliminon acidin e tepërt në stomak ju mund të kafshoni fare lejtë të fara dhe karafilit dhe të ambanjat të në gojë. Lëngu i të shliruar për ti, do ju zbus me njerë urthin dhe do ju i qetsoj. Një mënyrë tjetër është të të shtyp një fara dhe karafilit pas do vakti për të zbutur gjasat aciditetit të lartë dhe shtjecimin e kryuara për ti. Karafili është një minjere vërtet e fibrave dhe enzimave të treqme, që para lejmë rujnë edhe parandalojnë kapslëku dhe përmirsojnë punën e zorës së trash. Në këtë rast, këshiloj që karafilje dhe konsumuat në trajtimin e plurave ose shqeqernave me mjaj. Kokrat e karafilit përdorën edhe kondër të vjelave, problemeve me tretjen dhe shqetsimeve intestinale. Ju do të lektësoni edhimje e kokës, do të përmirsoni shëndetin e dhëmve, do të forconi imunitetin dhe do të rrisni edhe për e ti në organizëm vetë me karofil. Pas i ta të gjonit këtë video, do joftoj ati bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uvaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tukë.